lajm tragjik tronditi sot radhët e politikës, por edhe të opinionit publik, që e shihte prej vitesh në ekran për kontributin e tij të pandërprerë. Ndahet nga jeta ish deputeti demokrat Gert Bogdani. Gert Bogdani, 44 vjeç, psoi arrest kardiak në mesditë, teksa ishte në krye të detyrës. Ai la pas dy fëmijë të mitur. Agjenda politike në kuvend ditën e sotme u pezullua në shenjë të kësaj humbje të madhe. Krer të shtetit, majorancës, opozitës, politikës në përgjithësi, aktivistë përfaqësues të gjitha fushave në vend reaguan sot të tronditur nga humbja e parakoshme e Gert Bogdanit. Edhe pse po bëjnë sikur e harruan skandalin me mbetjet e rrezikshme, nuk ka problem se na e kujtojnë të huajt si gjithmonë. Janë ata që kujdesen për rrezikun që na kanoset në vend që ta bëjnë këta që kemi votuar e paguhen e vjedhin nga taksat tona. Rrjeti i Bazelit i ka dërguar një letër zyrtare Ministrisë së Mjedisit lidhur me 102 kontenerët me mbetje toksike që kanë dalë nga porti i Durrësit. Rrjeti i Bazelit jep alarmin dhe u bën thirrje autoriteteve shqiptare që të testojnë mbetjet e dyshuara të rrezikshme, të cilat po kthehen mbrapsht për në portin e Durrësit. Kritike për shëndetin e qytetarëve dhe mjedisit të Shqipërisë, si dhe për sundimin e ligjit ndërkombëtar që kontenerët të testohen për të përcaktuar nëse përmbajnë mbetje të rrezikshme, siç dyshohet në mënyrë që të ndërmerren veprimet e duhura. Jemi të shqetësuar se mosbatimi i një plani të mirë ekzekutuar për marrjen e monstrave të mbetjeve të dyshuara do të çojë në teori konspirative, mungesën e transparencës dhe keq informim që nuk do të ndihmojë askënd, thuhet në letrën e rrjetit të Bazelit drejtuar direkt ministres Mirela Kumbaro. Sipas rrjetit të Bazelit, nëse kontenerët përmbajnë materiale të rrezikshme, atëherë ato nuk mund të ishin dërguar në një vend tjetër pa pëlqimin me shkrim të vendit eksportues, Shqipërisë, vendeve tranzit, Italisë, Maltës, Marokut, Afrikës Jugut dhe Singaporit, si dhe vendit importues, Tajlandës. Kjo sipas tyre ngre dyshime të arsyeshme se kemi të bëjmë me një trafik ilegal ndërkombëtar të mbetjeve toksike. Pas paralajmërimeve, Singapuri dhe Tajlanda refuzuan përfundimin e dërgesave ndaj Maersk dhe MSC janë bashkuar në përpjekjet për të kthyer 102 kontenerët. Në 25 gusht 2024, pamfleti publikoi dokumentin e firmosur nga ish-kryeministri Sali Berisha, me të cilin lejoi kompaninë turke Kurum të importonte 300.000 tonë mbetje metalesh të rrezikshme nga Serbia për periudhën 1 janar-1 dhjetor 2011, duke i kaluar tranzit nëpërmjet Malit të Zi. Sipas raporteve të BE-s dhe Konventës së Bazelit, to mbetje ishin jashtë listës së gjelbër dhe konsideroheshin mbetje toksike të ndaluara për riciklim, të cilat Serbia duhej t'i zgjesonte në territorin e saj, por Sali Berisha lejoj që Kurum t'i silte e shkrinte në Elbasan. Formalisht me vendimin Berisha ndalohej importi i mbetjeve metalike toksike me rrezatim radioaktiv, me përcaktimin kategorik për ndalimin importin e mbetjeve armatime luftarake, por qeveria Berisha lejoj Kurumin të silte në Shqipëri kontraband armatimet skrap të mbetura nga lufta kundër Kosovës, të cilat i shkrinte në Elbasan, prodhonte hekur dhe çonte kontraband në Kosovë për rindërtimin e banesave që shkatruan ato armë të Serbisë. Vendimi i drejtorisë së doganave të Kosovës që po publikon pamfleti vërteton kontrabandën e hekurit që kompania turke Kurum ka bërë nga Shqipëria në Kosovë nëpërmjet kompanisë kosovare Euroabi SHPK me qendër në Ferizaj. Në datën 8 tetor 2012, policia doganore e Kosovës zbuloi trailer me hekur kontraband që Kurum e kalonte lirshëm pa dokumente në pikën doganore shqiptare të Vermicës, edhe me dokumente false te dogana e Kosovës. Përveç mungesës së dokumenteve të kalimit në doganën shqiptare, u zbulua se kompania Kurume kishte deklaruar prodhim hekuri me origjinë nga Turqia e jo nga Elbasani, sepse evitonte ndalimin e hekurit të prodhuar me mbetje skrapi armatimesh që kishte marrë nga Serbia, ndërsa letrat false për sasinë faktike i kishte bërë për mospagim të taksës doganore. Debatet me socialistëve dhe demokratëve u zhvendosën nga mandati Olta Gjaçkës te ai Vullnet Sinajt. Në mbledhjen e sotme të Këshillit të Mandateve, kreu i grupit parlamentar të PD-s Gazmend Bardhi kërkoi që deputeti socialist Vullnet Sinajt të dorëzojë mandatin e deputetit pasi në shkelje të kushtetutës ka përfituar fonde publike. Bardhi konsideron si përralla deklaratat e bëra nga Sinaj, duke shtuar se kur kompanitë e tij bëjnë akte pozitive, deputeti i di dhe merr meritat, ndërsa kur shkelet ligji, ai nuk di gjë. Munges total le respektin dhe i kushtetutës, i umbrojtë Olta Gjaçkën do të mbroni edhe Vullnet Sinajn. Vjen këtu edhe na thua ndërtova banesën e dikujt apo ndimova kaq familje në nevoj. Ti hajde këtu dhe jep llogari për shkeljen e kushtetutës. Mund të vish dhe të na thuash jo e bleva votën e dikujt ditën e zgjedhjeve, jo e bleva 2 muaj para zgjedhjeve, thot Bardhi.
Personalisht, Kryeministri Edi Rama në përmjet vendimeve të qeverisë të quaj të rakte kolegiale të këshillit të ministrave, përveç durimit të pasurive publike, ka këthyre dhe bugjetin e shtetit në një hambar privat ku marrin miliona euro mish dhe klientët e ti. Në informacionin që pamfleti ka siguruar nga Ministria e Financave, thuhet se qeveria paguan edhe detyrimet e interesave të kredive që oligarkët, koncensionarët dhe investitorët strategjik kanë marrë në banka, si pas të dhënave nga fesari i shtetit i cili varet nga Ministria e Financave, rezulton se vetëm gjatë periudhës janar 2023 korrik 2024, qeveria ka paguar 10.3 milion euro për interesa bankare të kompanive private. Të vlerë nga buxheti i shtetit, qeveria e ka paguar si garantore e kredive që kanë marrë oligarkët e PPP-ve dhe ata që investojnë projektet private në koncensionet me kontratat 1 euro në hetse, resorte, rrugë, tunele, komplekse vilash, linja prodhimi e koncensione mjekësore. Me vendime qeverie në kontratat koncensionare dhe të investitorëve strategjik, janë futur qëllimisht edhe këto dy favorizime për kompanitë e investitorët privat. Për të marrë kredi ata lejohen të lënë kolateral në banka pasuritë shtetërore si toka, troje, objekte, kontratat koncensionare që u ka dhënë qeveria me afate 20 deri 35 vite. Nëse gjatë zbatimit të projekteve e zhvillimit bizneseve në këto PPP investime strategjike privatet nuk kanë mundësi të shlyejnë interesat e kredive bankare, ato i shlyejnë qeveria si garantore e këtyre kredive. Në mbledhjen e Asamblesë së Partisë Socialiste, Kryeministri Edi Rama, pasi u bëri thirrje pensionistëve që dhe më 2025-ën të votojnë PS-n, aktroi sikur ndjente dhimbje që gjatë tre mandateve në pushtet nuk i ka rritur dot pensionet. Edhe këtë herë në prakzgjedhje, Edi Rama nuk e quajti mashtrim mos rritjen e pensioneve, por tha se është i ulët niveli i ardhurave të sigurimeve shoqërore për shkak të mashtrimit që bëjnë bizneset duke i deklaruar punonjësit me paga e sigurime minimale. Sipas tij, mashtrimi me pagat është 2 deri 4 herë më i madh se pagat që marrin punonjësit e bizneseve private me bordero ilegale për të shmangur pagesën e kontributeve të sigurimeve. Mashtrimin për mosrritjen e pensioneve, Babloku e vazhdoi me betimin se në vitin 2025 qeveria do fillojë një operacion kundër mashtrimit me deklarimin e pagave e sigurimeve shoqërore, duke e quajtur krim fshehjen e pagave dhe çuarjen në burg të atyre që mashtrojnë. Duke dëgjuar mashtrimin për pensionet, se gjoja nuk po rriten për shkak të gropës së zezë financiare në sigurimet shoqërore, na u kujtua përralla e Bablokut treguar te puset e Shpiragut në Berat më 22 gusht 2023 dhe e vazhduar me dy konferenca për mediat. Për herë të parë në Shqipëri, përveç monopoleve ushqimore dhe shumë shërbimeve të tjera jetike, Kryeministri Edi Rama ka sajuar e ka dhënë monopolin e aksit rrugor Thuman-Kashar, ku mjetet janë të detyruar të kalojnë vetëm atje, sidomos banorët e zonës përgjatë kësaj rruge. Në këtë rrugë 21 km të gjatë, Bashkimi Ulej nuk ka lënë asnjë nyje lidhëse hyrje dalje nga Thumana deri në Fushkruj, duke bllokuar plotësisht transportin afro 100.000 njerëzve, të mallrave dhe aktivitetin e 2100 bizneseve të asaj zone. Sipas projektit të miratuar nga qeveria, aksi Thuman-Kashar është autostrada e kategorisë A që duhej të kishte 11 ura, 105 tombino, 6 mbikalime e 6 nënkalime, si dhe 8 nyje të mëdha lidhse me funksion hyrje dalje të mjeteve e një rrugë alternative pa pagesë, por Bashkimi Ulej në pazar me Kryeministrin Edi Rama ndryshoi projektin dhe nuk bëri asnjë nyje lidhse hyrje dalje për qendrat e banuara përgjatë kësaj rruge, duke krijuar monopolin e shfrytëzimit për fitime financiare maksimale. Sepse rruga është koncesion 35 vjeçar me pagesë 2.1 euro sipas kontratës me qeverinë, por Bashkimi Ulej e ka vetë vendosur tarifën e kalimit 2700 lekë të vjetra duke vjedhur qytetarët pa patur frikë nga drejtësia, ndërsa me qeverinë ka rënë ujdi për këtë vjedhje. Me këtë rrugë koncesionare për 35 vite ai do nxjerr 1.3 miliard euro të ardhura, ndërsa duke krijuar si monopol qarkullimi pa nyje hyrje dalje, të ardhurat e tij parashikohen të jenë 2 miliard euro, duke rritur vlerën faktike të ndërtimit. U mbyll sot gara për kreun e policisë së shtetit pas dorëheqjes së Muhamet Rumbullakut. Tani gari thënçin pasi dihet si funksionon kjo punë, po ne po e bëjmë lajm edhe pse formal. Tet emra janë regjistruar si kandidat të mundshëm gjatë fazës së aplikimit për postin e drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit. Pollum Seferi Rebania, Upi Adriatik, Tafçiu, Ilir Proda, Altin Mena, Ardian Çipa, Idajet Faskaj, Shemsi Prençi janë emrat, njëri mes të cilëve do të jetë krye polici i ardhshëm. Kandidatët janë oficerë të lartë me grada drejtues dhe drejtues i parë, pasi grada është një nga kriteret kryesore që përfshin automatikisht me pikë vlerësimi kandidatin. Opozita e ka cilësuar garë fiktive që panisur, pasi thot se Edi Rama e ka caktuar vetë se kush është njeriu që do të pasojë Rumbullakun dhe ka të drejtë këtë herë në fakt.
Jurida Tabaku dhe Gazmend Bardhi depozituan sot në kuvend një nismë ligjore që synon mbrojtjen e profesionistëve të lirë dhe shtresës së mesme. Nisma vjen 2 muaj pasi gjykata kushtetuese ka rrëzuar taksën mbi profesionet e lira si një taksim antikushtetues dhe të padrejtë, por mira taksa pagues ankohen se përpara këtij vendimi ato janë detyruar nga qeveria për të paguar këtë taks. Përmes kësaj nisme ligjore, deputetët demokrat Tabaku dhe Bardhi synojnë rimbursimin e taksave të paguara padrejtësisht nga profesionistët e lirë. Nëse një qytetar apo biznes do të ishte debitor ndaj qeverisë, ajo do të përdorte të gjithë forcën e shtetit për ta marrë borxhin. Sot kur është rradha e qeverisë të kthej paratë qytetarëve, ajo heziton, thot Tabaku. Ndërkohë Bardhi thekson rëndësinë e mbrojtjes së profesionistëve të lirë dhe shtresës së mesme si shtylla kryesore e ekonomisë shqiptare. Pritet që propozimi ligjor të diskutohet në kuvend ku Partia Demokratike do të kërkojë mbështetjen e të gjithë deputetëve për miratimin e tij. Ja edhe këtu na doli propaganda zbuluar. Prej disa ditësh punonjësit e aeroportit ndërkombëtar të Vlorës janë në protest. Ata kanë ndërprer punimet për shkak se nuk kanë marrë pagat. Punonjësit pretendojnë se kanë disa muaj pa marrë rrogën dhe paralajmërojnë pezullim të punës. Momentalisht mësohet se ata kanë pezulluar protestën pas negociatave me përgjegjësit e firmës që ju kanë premtuar se deri të premten do t'u kalohen të gjitha pagat. Por punonjësit kanë paralajmëruar se nëse premtimi nuk mbahet, të premten do të ketë pezullim të punimeve. Aeroporti ndërkombëtar i Vlorës është parashikuar të hapet dhe të nisë fluturimet pranverën e vitit të ardhshëm. Po ashtu ishte parashikuar që brenda vitit do të kryhej edhe aplikimi për certifikimin e aeroportit, ku do të vlerësohej operimi i tij, kualifikimi i stafit dhe siguria në terren. Ta nuk po u japin pagat punonjësve, do nxjerrin në dritë gjithë atë aeroport. Eksportet kanë vijuar me ecurin negative edhe gjatë muajit gusht me të gjitha grupet që kanë shënuar rënje. Shitjet jashtë vendit prej një periudhe të zgjatur po vuajnë presionet të ndikuara nga nënçmimi i euros, rritja e kostove, sidomos atyre të punës, si dhe konjunkturën e pafavorshme ndërkombëtare. Sipas të dhënave të Instat, në gusht 2024 eksportet e mallrave arritën vlerën 22 miliard lek, duke ulur me minus 18.2% në krahasim me të njëjtën periudhë të një viti më parë dhe me minus 32.5% në krahasim me korrik 2024. Ritmet e rënjes janë përshpejtuar sërish në raport me korrikun kur kurja ishte 12% dhe qershorin kur rënja ishte 8.9%. Në maj kurja me bazë vjetore ishte 12.4%. Në prill 2024 eksportet e mallrave ishin rritur për herë të parë pas shumë muajsh me 1.8% me bazë vjetore. Sipas Instat, në këtë 8 mujor eksportet e mallrave arritën vlerën 255 miliard lek, duke ulur me minus 14.9%. U mbajt sot në Tiranë konferenca e 27 e shefave të shtabit përgjithshëm të iniciativës SHBA Karta e Adriatikut, me në fokus zhvillimet dhe dinamikat në mjedisin e sigurisë në rajon dhe më gjerë, rritja e shpenzimeve të mbrojtjes mbi pragun 2% të produktit brendshëm bruto, si një mënyrë për të përmbushur objektivet e kapaciteteve të aleancës dhe objektivet e planifikimit dhe rishikimit NATO-s për vendet partnera. Gjatë fjalës së tij, ministri i mbrojtjes Piro Vungu kërkoi që Kosova të jetë pjesë e konferencës. Ai e vuri theksin te bashkëpunimi dhe mosrënja pre palve të treta që duan përçarje, ndërsa përsëriti bindjen se NATO dhe BE qëndrojnë si forca të pakrahasueshme dhe roli i tyre në rajon është i pazëvendësueshëm. Pjesë e kësaj tryeze është edhe komandanti i Komandës Europiane të SHBA-ve dhe komandanti suprem i forcave aleate për Europën, generali Christopher Cavalli, i cili ndodhet në Tiranë prej dy ditësh. Ai u takua me presidentin Begaj dhe kryeministrin Rama gjatë qëndrimit në kryeqytetin shqiptar. Në një reagim ambasada amerikane thotë se gjatë takimit u evidentuan lidhjet e forta në fushën e mbrojtjes midis SHBA-ve dhe Shqipërisë, ndërsa u theksua roli kyç i Shqipërisë në NATO. Një detaj fundit tregon qartë që marrëdhëniet e kryeministrit me presidenten në Kosovë nuk janë ato të mëparshme. Kjo pasi ndryshe nga çdo herë tjetër, presidenti Vjosa Osmani i kërkon llogari kryenegociatorit të Kosovës në dialogun me serbin Besnik Bislimi të tregojë se për çfarë temash ka biseduar në Bruksel me të dërguarin e BE-s për dialogun Kosov-Serbi Miroslav Lajçak. Osmani thotë se do të shkelej sovraniteti dhe kushtetuta e vendit nëse dikush bën dialog për urën e Ibrit me serbin. Presidenti thekson se çështja e hapjes së urës kryesore mbi lumin Ibër në Mitrovic duhet patjetër të diskutohet me partnerët e sigurisë, duke kujtuar se edhe vetë marrëveshjet e Brukselit e kërkojnë një gjë të tillë. Një ditë më parë ministri i Brendshëm Xhelal Zveçla deklaroi se ura do të hapet shumë shpejt, e për këtë përmendi koordinimin me bashkësinë ndërkombëtare dhe bisedat në Bruksel. Edhe zyra e kryeministrit Albin Kurti deklaroi pas takimit Bislimi Lajçak se sa i përket urës mbi lumin Ibër edhe për BE-n është e qartë se nuk ka alternativë tjetër për poshapjes së saj.
Ngjarje rëndë ditë botën orët e para të mëngjesit të sot me orën lokale. Në Liban, mijëra njerëzve u shpërthyen në duar pajisjet e komunikimit, peksa njerëzit ishin nëpër dyqane, në kafene apo drejtonin automjetet e tyre. Pajisjet e komunikimit që mbanin në duar nisën të nxehen dhe shpërthyen menjëherë duke shkaktuar skena të përgjakshme. Rreth 3000 persona u plagosën, mes tyre 500 persona nga radhët e Hezbollahut kanë humbur shikimin nga këto shpërthime. Shpërthimet ndodhën kryesisht në zonat ku grupi ka pranë të madhe, veçanërisht në një periferi jugore të Beirutit dhe në rajonin Beka në lindje të Libanit, si dhe në Damask. Ka qenë agjencia izraelite e spionazhit Mossad ajo që ka vendosur një sasi të vogël eksplozivi brenda mira faqeve të porositura nga Hezbollahu muaj përpara se pajisjet të shpërthenin. Hezbollahu, i cili akuzon Izraelin si përgjegjës për shpërthimet, thotë përmes një komunikate përshtyp se do të vazhdojë kryerjen e sulmeve ndaj Izraelit, sikurse ditët e fundit si pjesë e atij që e përshkruan si front mbështetës për aleatin e tij Hamasin, po ashtu i shpallur organizatë terroriste nga Shubat dhe BE edhe për palestinezët në Gaza. Futbolli italian zi ndahet nga jeta Toto Shilaki. Pas një betaje të gjatë, ish sulmuesi i famshëm italian humbet ndeshjen më të rëndësishme, betejën me jetën. Ai ishte i shtruar prej disa kohësh në spital pasi vuante nga një sëmundje e rëndë. Shilaki ndroi jetë në moshën 59 vjeçare.